si kopjoj Donaldi fjal për fjal Bora Zemanin. Nuk do t'ishte as gjëre që edhe dje Donaldi përmëndi Borën në emisionin e ti. I erësuar nga dashuria apo i jetur për klikime, vendosën i vetë, por fakti që ajo është kudom në programin e ti, është këthyrë në bezdi për shumë djekës. Në puntatën e djeshme, Donaldi bëri një skeç në studion e emisionit të dashuris me Kapital T dhe citoi fjal për fjal diskutimin që Bora i bëri Erionit në një kohë shumë delikate për të, pasi Donaldi kishte nisur brënda shtëpis një lidhje me Beatrix Ramosej. Gjithashtu dhe Romeo vu në rolin e Arjan Konomit ku në puntatën e fundit i kërkoj Borës një përqafim duke ironizuar se mos vinte dikush nga një studio tjetër.